Përshëndetje, mirë se erdhët te kanalin e LunarClips. Unë jam Meda dhe sot do të bëjmë yet another unboxing. Më thoni if you're annoyed from unboxings. I love unboxings. Dhe këto janë produktet e reja, të cilat kanë fatin ti hap me ju edhe ti provojmë në video. Para se ta bëj këtë gjë, do t'ju kujtoj të bëni subscribe kanalit, bëni like videos dhe më ndihmonte shumë që videoja dhe kanalit të sugjerohet akoma më shumë në YouTube. Dhe komentoni ndonjë gjë rreth videos, kërkesa që mund të keni për produktet apo për Halloween tutorials. Ju lutem më thoni se a ju pëlqeu the last video of the Halloween makeup, domethënë it Halloween tutorial. Po mundohem të bëj të kem pak diversitet, po them të drejtën. Të gjitha videot që më vjen ndërmend dhe make-upet që dua të bëj janë të inspiruar nga një clown, pra It, Joker, Harley Quinn, so nuk di si t'ja bëj dhe unë. Gjithsesi nga kjo javë e tutje, do të kemi 2 video çdo javë, kështu që mos harroni bëni subscribe to not miss any of the other videos. Pa humbur kohë, let's start the unboxing. By the way, ju pëlqen këmisha ime? U mundova t'i përshtatem pak a shumë vibe-it të firmës, të cilave janë dhe produktet këtu. Kështu që ndoshta siç mund të keni parë, produktet këtu më së shumti janë të Fenty. Më sikur se keni parë, më si keni parë nga titulli. Okej, produkti i parë që dua t'ju tregoj, and the star of the show, është foundationi i ri i Fenty Beauty by Rihanna. Yay! Kjo është foundationi Pro Filter Hydrating Longwear Foundation, që nga 32 ml, do të thënë pak fare më shumë se zakonisht. Ngjyra që kam përzgjedhur unë është ngjyra 120, ishte një nonton neutral i hapur. Kam bërë pak një provë, duket që mund të jetë pak më e hapur se të fix lëkura ime. Çdo foundation tjetër që kam është më e errët, kështu që mendoj do të jetë një ngjyrë shumë e mirë për ta miksuar me të tjera që kam edhe, do të jetë perfekt. Kjo është foundationi, siç e shikoni, ka këtë pjesë transparente që mund të shohësh produktin, këtu ka kapakun dhe mbaron tip squeeze tube pump, kjo quhet një pump, dhe e hedh në duar. Tani, çdo produkt që do ju tregoj sot, sigurisht që do t'i vendos në fytyrë dhe do t'i shohim bashkë. Ky është produkti i parë. Produkti tjetër është ky seti, këtu. Është seti Fenty by Rihanna Lil Bronze Duo. Kjo është një mini bronzer set që ka Sun Stalker, që është një bronzer në pudër, dhe gjithashtu match stick në shimmer skin stick, që është edhe kjo këtu, dhe shikoni pak sa të bukura janë, dhe këtu janë dhe 2 ngjyrat. Shady Bees dhe Cinnamon. Cinnamon e shkruar me S. Dhe shikoj pak sa e bukur, më duk shumë luxurious paketimi. Dhe këtu është bronzeri, shikojni pak, keni parë gjë më cute. Dhe match stick. Bronzeri është tillë, ka a little mirror, dhe është kjo ngjyra. Dhe shikoj a duket. Ka dhe këtë shumë të bukur, këtë stemën e FB, dhe gjithashtu është, sigurisht jemi këtu, dhe kemi the match stick Fenty Beauty, ka dhe këtu këtë FB, dhe është kjo ngjyra këtu. Duket sigur ka pak shimmer, sigurisht do ta provoj edhe do ta vendos si tip konturi, të dyja bashk. Produkti tjetër i Fenty dhe i fundit është the new addition to the family, the Gloss Bomb në ngjyrën Fenty Glow. Ky është edhe lip gloss imi preferuar of all times, dhe doja shumë ta kisha në ngjyrën e parë që doli. Dhe është kjo bukuria këtu, shikojeni. Dhe sigurisht nuk kisha si të mos merrja edhe tjetrin për ta parë. Dhe është e parë që po i mbaj të dyja bashk afër. Okej, ja ku janë 2 ngjyrat e Fentyt. E provova këtë, the Fenty Glow, duke një nude shumë i bukur. Dhe kjo është një nude fantastik, ka pak hint në roz. Kjo është më shumë si ngjyrë nude champagne.
Afe dhe love, janë dhe shikoni dhe ju. Dhe produktet e tjera, the next, nga I cili ka ardhur dhe kjo posheta, kjo paketimi kështu roz, është një produkt I Glossier. Nëse ju jeni fans të Glossier, e dini që gjitha produktet e Glossier vinë në këtë qese. Dhe është shumë e bukur dhe për të udhëtuar. Është ky produkti këtu. Nëse dhe ju si unë mbaroni për produktet kremoze, ky produkt I Glossier e keni parë, e keni adhuruar nëpër internet dhe është Dhe është ky tubeti I vogël këtu, në fakt tani që po e shikoj në kamer, duket mjaft I madhe, por në të vërtetë looks tiny in real life. Dhe është kjo ngjyra të cilës jam provuar akoma, këtu ka të shkruar Glossier, është ngjyra Beam. Është një blush, quhet Cloud Paint pra, sepse është tip ngjyre akvarel dhe është për faqe. Normalisht ta përdorësh për çfarë të duash, për syt, për buzët, for whatever, por unë mezi po pres ta përdor në fytyrë. Next products we have a tester. Këto janë dy ngjyra të ndryshme të tjera nga Glossier të Cloud Paint. Është ngjyra Storm dhe ngjyra Puff. Do t'i provoj për të parë se si janë. Këto janë dy ngjyra mjaft të errta në nuancat e rozës dhe këtu është pak a shumë flet për produktin. Një tester probably from Glossier. Jo, Primera. Duket ka Primera. Something from Sephora. Një sticker I Glossier dhe dy produkte nga Sephora. Okej, këto janë Crazy Lip Colors, po do më shikoni ti përdor njërin për Halloween, tjetrën në një video që guxoj më shumë për make-upin. Këto janë dy liquid lipsticks nga Sephora matte dhe janë këto dy ngjyrat këtu. Kjo është ngjyra Orchid Luster. Kjo këtu. Kjo është ngjyra pak më e errët, më duket po. Do t'i bëj një swatch, ndoshta do t'i bëj një swatch dhe për produktet e Fenty, ja tani. Kështu, vjen me këtë aplikuesin të zakonshëm të matte liquid lipsticks dhe është kjo ngjyra. Okej. Dhe ngjyra numër 2 është Lilac Luster. This is crazy. Mendoj që do ta përdor për ndonjë eyeliner look. Me që për shembull liquid lipsticks të Jeffree përdorin shumë për eyeliner, edhe mendoj që do ta provoj edhe unë me këto të Sephora's. Wow, okay. Ju thash që this is crazy. Këto janë ngjyrat. Okay, tani mendoj që do t'i bëj një swatch të dy lip glossave të Fenty, ndoshta në këtë mënyrë është më e thjeshtë edhe për juve nëse po mendoni cilin të merrni. Ngjyra e parë që do të ju tregoj është ngjyra Fussy. Është kjo që kam patur prej kohësh dhe kam përdorur shpesh. Po e bëj këtu. Është kjo ngjyra këtu. Dhe ngjyra Fenty Glow. Okay, using it. Këtu. Okay. Po më kryet dora e majt. Do jap apo do marr lek? Duket se do jap lek, I bie, ëh? Pra këto dy janë ngjyrat e Fentyt. Këtu është Fenty Glow, gloss bombi original që doli I pari, dhe Fussy, ngjyra ime që kam patur prej kohësh favorite dhe mendoj që të dyja tani do të jenë my favorite lip glosses, sepse mbaroj për këtë formulën e Fentyt dhe siç mund të keni dëgjuar nga shumë, këto janë a favorite for everyone. Okej, tani, unboxing ishte ky. Të shohim pak sa minuta ka dalë kjo videoja. 9 minuta. Okej, e bëjmë kështu. Meqense kjo video është gjatë pothuajse te 9 minuta, do të bëjmë një part 2 duke e prerë këtë, do po publikoj këtë videon. Pra, ju po e shikoni tani, edhe the next video që do të vijë shumë shpejt mbas kësaj do të jetë the full on try të këtyre produkteve dhe të Fenty Foundation. Okej, faleminderit që më ndoqët, edhe shihemi tek videoja tjetër.